Bicikletë. E u lum. Po mi mblet marri ujë se. Doni ujë. Doni ujë. S'ke ku ta marrësh ujin. Te frigoriferi aty. Do ujë. Na sill një ujë. Gjithë ato gjëra dhe as si mbështetje fare. Tash ti thoja. Po, Mbështetje më të madhe çfarë do A fitove tek ai nominim? Pse kishe frikë ti? Pse e thash unë emrin? A po fitove nominim? Nuk më shqetëson më po më vret po veç thjesht fakti pse ti. Atëherë provoje pra veten. Pse? Provoje. Pse ti? Se unë e kam provu veten kur kam qenë në nominime, para se me dal kam qenë çdo javë në nominim. Çdo javë kam qenë në nominim. A thu? Ajde, Jo, jo, s'ke qenë çdo javë. Folim. Jo. Çdo javë, po, s'ka pas javë dhe kur s'kam qenë. Betohem për sytë e ballit kur s'kam qenë, kur s'kam qenë unë në nominim, tre herë si s'kam qenë në nominim, ka ardhur tre herë zarf i zi. Në rregull? Ti ke që Unë tri herë që nuk kam marrë qenë në nominim e ka ardhur tri herë zarf i zi. Po pra ti e kupton ti, koherent nuk je. Ti nuk je vetë njëherë koherent. Sepse ti njëherë thu, aty ku ishte serioze nga vllai i madh që the do shkoj Gerta finaliste e parë, pastaj the Rozana. Dhe përpiqesh të më Po mirë, okej. M'bo beti për kokë çuna. Ja thash Lorit. Ja thash Lorit. Çudi. Hmm? Çudi. Mendoj se është çudi e madhe. Nuk mendoj se është çudi e madhe. Kemi shumë përbashkëta. Sepse po ta shpjegoj shumë qartë. Finalistët janë Kemi shumë përbashkëta? Nuk janë në të njëjtin karakter. Dikush që unë jam hipokrite edhe ti hipokrit. Është ka treguar durimin, Dikush ka treguar diçka tjetër, dikush ka nuk ka reshtur së luajturi, dikush ka luajtur Pse the që unë jam dhe ti? Po sepse ti më ke thënë që je hipokrite Danja. Pse hipokrit? Po, nuk të kam ofenduar ti ti do dalësh jashtë. Të kam thënë vetëm paske qenë ndyrë për atë gjën atje. Dhe më pas ke thënë hipokrit, pastaj është hap thesi. Më ke thënë hipokrit. Zhvillon disa dinamika të ndryshme, një njeri që luan dhe zhvillon disa dinamika. Aty është problemi këtu që kur je me nerva mund të thuash gjëra dhe pastaj thua jo nuk i kam thënë sepse mbase nuk e ke të natyrës atë gjë ta thuash. Ndërkohë jashtë njerëzit nxjerrin video dhe thonë ja ku e ka thënë, më kupton? Dhe kjo është tricky. Po unë di të them të tjetrën që kur ne të dy jemi zënë, unë nuk të jam drejtuar ty me shëmtira. Ti e ke bërë. Prandaj u detyrova të thoja o cjap. Dhe na lodhe. Si s'disha të të Qa rrugë të, më mirë që s'e ke mbajt të se. E du të ne memin, ne cjapë dhe ftyrën time. Tani kush e di tjetër këtë histori? Cilën histori? Këtë? Asnjë. Nuk e di. Dhe Lori u mërzit, ç'pun ka ça loje bëj unë te ti? Dhe Lori u mërzit me ty, dhe më vonë pastaj, Këtë pra. domethënë, ka shfaqur këtë anë. Këtë të ëndrrës. Pastaj ti dole, Të ëndrra ti pra. dole, Të lutem mos e bëj ti më dole dhe Lori Nuk besoj që guxoi është. të thoshte që ndoshta Nuk Jozi besoj ma që ka është. përdorur. Si do Pastaj t'jetë. erdhën trëndafilat i Pse nuk beson që është? I prishi trëndafilet, trëndafilat Po sepse jemi këtu brenda dhe këtu brenda nuk besoj që ndodhin këto gjëra. As ata të dy s'i besoj. Ka një pëlqim të lezetshëm, Lori më shumë se sa ai, po kaq. Tek e fundit. Dhe nëse lind, lind sepse jemi këtu brenda dhe të duket sikur këtë robin seriozisht e pëlqen, e kupton? Sepse nuk je jashtë. Më shumë se pëlqen. Pse qesh më se më shkatërrove? Po se po më duket sikur po aktron, e di si më duket si ato filmat. Shiko Zana, unë nuk ta kam thënë, por unë ndjej për ty edhe pastaj ti thua, thotë ajo, jo po si ti është më shumë se ndjej Zana. Po se ti po të pëlqen. Po ça është? Pëlqimi është. Dëgjo, dëgjo mua. Mblidhi trutë e kokës dhe këto gjërat mos i bëj për lojë. Hajde më mirë zihemi. Kam seriozisht. Nuk të shaka. Hajde zihemi, vazhdojmë zihemi me ato tonat, ku di unë. Po, Ti do më zihemi thush, ty. ti do më thush, ëh? Unë prandaj zihem me ty. Pse zihesh? Stritë dhe afër më, më thirrën e fundit të më thua. Po vjen për qesh ti. Se po qesh. Se po qesh, se po qesh ti. Po qesh, se po qesh ti. O lot. Ti prandaj zihesh me mua që mos më rrish afër. Është frymë, do ta kanalizoj në. Në mllef, e kupton? Po jo ti mos më rri afër. Pas mos u, s'ke nevojë të zihesh. Jo, është e tmerrshme. Është e tmerrshme ashtu. Mos kesh fare kontakt është e tmerrshme. Tani po e bën fiks të duket shumë më rëndë se ç'është. Tani po e bën fiks të duket sikur po aktron. E di pse duket aktrim ty? E di pse duket aktrim ty? Po. Sepse janë rrethanat e tilla.